E lindur në Maltëzi, e martuar në Kosovë, jeton në Zvicër. I flet, lexon dhe shkruan 6 gjuhë, me profesion kontabiliste dhe hipnoterapiste. Një biografi e tillë do të ishte fort interesante për një personazh filmi. E gatshme për të motivuar e shtyrë për para të tjerët, e nisi rrugtimin e saj vite më parë. Pas shumë librave motivues, autoria Valentina Regjaj promovoi para lexuesve librin e saj më të ri me titull Jetoj pasur, i cili ka të bëjë me inteligjencën financiare dhe ka për qëllim të luftoj bindjet negative dhe kufizimet. Jam vërtet shumë e lumtur që unë sot ja prezantoj librin tim të pestë, për të cilin kam punuar shumë vite dhe brenda këtij viti unë ju jap 10 vite zhvillim personal timin. Por unë mendoj që kjo rrugë ka filluar shumë më herët nga arsyeja dhe mund ta them arsyeja ka qenë mënyra se si unë jam rrit dhe arsyeja ka qenë familja ime. Por kur ika në Zvicër, një arsye tjetër ishte edhe bashkëshorti im, sepse mi la krejt financat në dorë, se unë nervozoj ke kur i paguj ke qekat. Edhe natyrisht se kur kemi një përgjësi, marim edhe ma shumë, studiojmë dhe zhvillohemi në drejtim, por jo edhe ajo arsyeja. Tjetra, kur unisa në rrugë spirituale, kuptova se nuk isha komplet e plot, për arsye se kisha bo ma mirë, kisha shëru vetën, e lumtur po, sepse shioja çdo moment, por nuk isha e lirë, komplet e lirë. Dhe kuptova se mu mungon edhe një sferë e jetës, që unë vërtet t'i bëj gjitha ato shka unë du, kur du, dhe t'bëj ata shka unë kam dëshirë. Dhe natyrisht dëshira ime nuk ishte që vetëm mund t'ja plotësoj vetës gjitha ato dëshira, por të ndimoj edhe njerëzit tjerë. Sot ju prezentoj këtë liber, sepse e kam kuptu që ngritja nivelit inteligjencës financiare nevojitet edhe këtu në Kosovë, por jo në Kosovë, gjithkun, sepse jemi rrit me kufizime, jemi rrit me bindje, se nuk ka mjaftushe, me mbi gjitha jemi rrit me një bindje negative për paranë, sepse nëse tani ju baj pytje të gjithve, kush nuk i donë ato? Në këtë libër ju kam dhënë gjitha metodat, gjitha mësime që unë i kam marrë nga bentorët ndryshëm botëror, sepse natyrisht shkolla nuk mi ka mësuar disa gjana, kam qenë nxënëse e mirë, por shkolla nuk mi ka dhënë disa pika dhe nuk mi ka dhënë disa, mund të them, hapa që unë duhet t'i marrë që ta liroj veten në këtë drejtim dhe ta jetoj lirin financiare. Por mbi gjitha kur arrita disa gjëra në jetë, kuptova se prapa jo nuk ishte ajo. Të gjitha ta që kanë arrit disa qëllime, kanë arrë dhejtë të qëllimi dhe kanë thonë, kjo nuk ku ka ajo se që kam kërku. Është integriteti financiar. Mënyra se çfarë ne bëjmë me to, dhe më thonë, si ne punojmë me pare, çka ne bëjmë me to, është ajo që ne na jep atë lirinë dhe kënaqësinë e mbrëmshme. Jo vetë parja. Të shohim përtej vetës në pasurinë e përtejme që jeta na ofron, është një nga këshillat parsore që Regjaj na jep dhe përmes librit të saj të radhës. Jam shumë entuziast sepse kam lexuar libra të tillë në gjuhën angleze kryesisht prej autorëve të huaj që janë Robert Kiyosaki e shumë të tjerë që flasin për lirinë financiare sepse në botë të gjithë duan ta kenë një jetë mirë, mirëpo një pjesë e madhe e njerëzve që janë profesione të ndryshme, mendojnë që paraja sjell vetëm gjërat këqija, paraja është jo e mirë, paraja në bën njerëz më të këqi, në bën lakmiqare kështu më radhë. Mirë po, do më dhënë, janë një pjesë e njerëzve që e din që dhëtë nëse ne dim se si ta menagjojmë paranë, si ta shpenzojmë atë, ku ta shpenzojmë, ku ta investojmë, dhe thot mund ta krijojmë jetën që ne duam. Puna Valentina Regjajt është më se e vlerësuar nga lexuesit. Pa tjetër që do ta lexoj, jo vetëm këtë, gjitha veprat e Valentinës prej fillimit e startit, punës saj i kom ndjek, kështu që do ta lexoj gjithsesi. Paraja është energji dhe me sigurisht që ka marifete se si mundesh marrë deri tani. Jetoj pasur i Regjaj tashmë është në shitje.
Ku afër bisedën e parë në studio, librat e